Motra më shtyll nga karroca në sy të njerëzve dhe gënjeu që rash vetë, nuk e harroj kurrë atë ditë. E di, tingëllon si një klishe, por ka ditë në jetë që të lën gjurmë të përjetshme. Ajo ditë ishte e tillë për mua. Një ditë pranvere, me diellin që ndriçon të qiellin e pastër dhe zogjt që këndonin të lumtur, si për të më tallur me një lloj ironie që vetëm fati di të bëj. Unë isha në karrocë. Motra ime më shtynte në përpar. Duke e qeshur, e dashur, madje më përkëdhelte flokët me dorën e saj të ngrohtë. Ishte një nga ato momentet kur mendon se gjithçka është në vendin e vet dhe se ndon se jeta të ka sjell sfida. Të paktën dashuria në familje mbetet një streh, por ajo që ndodhi më pas më ndryshoi përgjithmonë. Në një moment të papritur, ndjeva një shtytje të fortë nga pas. Karroca humbi drejtimin dhe unë rash me fytyrë në tokë. Ndjesia e tronditjes u shoqërua me dhimbje fizike, por ajo që dhimbte më shumë ishte shoku që kisha nga fakti që motra ime, më kishte shtyrë. E dëgjova me veshët e mi, kur tha me një zë të qetë, pa ndjenja, ajo ra vetë. Është gjithmonë kaq e dobët, njerëzit përreth na vështronin. Disa shfaqnin shqetësim, të tjerë ndoshta mëshirë. Por askush nuk e vuri në dyshim atë që tha motra. Askush nuk më pyeti nëse kisha nevojë për ndihmë emocionale. Nëse ajo që ndodhi ishte aksident apo qëllim. Në sytë e botës, unë isha e dobët. Dhe ajo, motra ime, ishte heroin që më shoqëronte çdo ditë. Të paktën kështu dukej, disa ditë më pas, në heshtje të plotë, vendosa të mos flas më për atë incident. Çdo fjalë që mund të thosha do të dukej si një shpifje. Motra, nga ana tjetër, sillej sikur asgjë nuk kishte ndodhur. Më sillte mëngjesin, më ndihmonte të vishesha, më buzëqeshte. Ishte një teatër i përsosur. Dhe unë isha pengu i saj. Pengu i një momenti që nuk guxoja ta përballoja, por brenda meje diçka nisi të ndryshoj. Nuk mund të lejoja më askën të më trajtonte si një barë. Nuk mund të heshtja më për padrejtësinë. Fillova të mbaja shënime. Çdo emocion, çdo kujtim, çdo ditë kur ndihesha e pavlerësuar, e fyej. E bëra këtë për veten, për të ruajtur një dëshmi, por pa e ditur se po ndërtoja themelet e fuqisë time të ardhshme. Një ditë, ndërsa ishim vetëm në dhomë, e pyeta, pse e bëra atë? Pse më shtyve dhe më poshtërove në sytë të gjithëve? Fillimisht u shokua. Pastaj qeshi. Nuk e mbaj mend. Mbase të shtyva pa dashje. Mos u bëj melodramatike, atë ditë kuptova se kur nuk do të merrja një ndjes. Kur nuk do të merrja të vërtetën. Dhe e vetmja mënyrë për të ecur përpara ishte falja. Jo për të larë mëkatin e saj, por për të çliruar veten time.